Minun. Tu e bine. Ai. Po çfarë thash unë ty? Ju vini në vrap të di, unë nisa shekën e drogës, grupin edhe që ti ishte një prej jush, më vla. Po së kam që me bonë, veç shkojnë atë ditë, ku kena destinacionë. Redi, nësë me shofenë të ujnë.